Lavdi emrit të Zotit ton, vëllezër dhe motra. Falenderojmë Zotin që më bëri të denjë që të vinë në mes jush këtu pas shumë kohet dhe ju sjell dashurinë e vëllezërve të kishës së Nafplios. Do të lexojmë nga dhjata e re nga Ungjilli sipas Gjonit. Ungjilli kapitulli 15 të kungjilli si pas gjonit, pra kapitulli 15, si pas Biblis që kam unë, është në faqen 128. Ungjilli si pas gjonit, kapitulli i 15 nga fillimi. Unë jam hardhia e vërtet dhe ati im është vreshtari. Gjdo shërmen që nuk jep fryt në mua, a i e heq, kurse gjdo shërmen që jep fryt, a i e krasit, që të jap edhe me shumë fryt. Ju tashme jeni të pastër për shkak të fjalës që ju kumtova. Qëndroni në mua dhe unë do të qëndroj në ju. Sikurse shërmendi nuk mund të jap fryt nga vetja, po qëse nuk qëndron në hardhi, ashtu as ju nëse nuk qëndroni në mua. Unë jam hardhia, ju jeni shërmendet. Kush qëndron në mua dhe unë në te, jep shumë fryt, sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë. Në qovë se ndo kush nuk qëndrën në mua, hidhet jashtë si shërmendi dhe thahet. Pastaj i mbledhin, i hedhin në zjarë dhe digjen. Në qovë se qëndroni në mua dhe fjalet e mia qëndrojnë në ju, kërkoni qëfar të doni dhe do t'ju bëhet. Në këtë është përlevduar ati im që të jep një fryt shumë dhe kështu do të jeni dishepujt e mi. Amin. Është e vërtet dhe shumë të rënditë se të gjitha këto që thot unë jam, që thot Zotë jonë Jezu Krisht. Unë jam nuk mundet dhe nuk mund t'i thoje asë një goj tjetër, i tha Zotë jonë Jezu Krisht. Dhe i tha sepse është e vërtet. Dhe dikur kuptova se nëse duhet në jetën tonë frymërore të përdorim fjalen unë, kjo do të jetë vetën që të shprehim respektin ton ndaj Zotit për atë që jemi kur erdhi dhe na gjeti dhe për atë që të cilët jemi dhe vazhdojmë të jemi në hirin e Zotit ton Jezu Krisht. Apostulli Paul thotë se unë jam i pari me katarvet. Në qëse do të përdorësh fjallin unë, përdor në këtë mënyrë dhe thotë se unë jam më i vogli nga apostolit mundësisht, thotë apostolli Paul. Nuk mund të thoj gjë tjetër për veten e tij. Por Zoti thotë këto të mëdhaja dhe të vërteta. Por këtu në shërbesen e tij, që ishte Zoti jon këtu në tokë, nuk përdori shprehje duke thënë se unë jam, sikur se shohim tek zbulesa që thotë se unë jam Alfa dhe Omega. Unë jam fillimi dhe fundi. Unë jam ai që ishte, që është dhe që po vjen. Por mori disa figuracione më të përulura kur që këtu në tokë dhe tha se unë jam hardhia. Unë jam porta e dhenvet. Mori disa figuracione në ditën, në jetën e përditshme të njerëzit që e njifnin, ku mundnin me thjesht t'i kuptonin njerëzit shprehjet e ti, sepse shikonin për para atyre. Dhe këto që thote unë jam, thote Zoti sigurisht, këto figuracione që jepte në përmjet kësaj që thote unë jam, kanë të bëjnë me marrëdhënien e njeriut me Perëndin. Kur thotë se unë jam hardhia e vërtet dhe ju jeni shërmendet, thotë se në qofë se nuk qëndroni në mua, nuk do të mund të keni fritë. Dhe mundësisht do të priteni dhe do të blidheni të hidheni jashtë dhe të digjeni. Kur thot se unë jam porta e dhenvet, përse e thot? Sepse thot në qëfë se dikush don të shkoj tek Perëndia që t'i afrohet atit Perëndi, në qëfë të se done, duhet të kaloj në përmjet mejet, thot Krishti. Nuk ka rrug tjetër. Kur Zoti thot se unë jam uj i jetës, përse e thot? E thot sepse nëse dikush pin nga ky ujë, nuk do të ketë etje më. Dhe nëse dikush han nga buka e gjallë, ajo që zbriti nga qielli që është Jezu Krishti, nuk ka për të vdekur, nuk do të ketë me uri dhe do të ketë jetën e përjetshme. Unë jam drita e vërtet. Do me thënë, përse na thua këtë o Zot?
sepse ai që ka për të më ndjekur mua nuk ka për të ecur në errësirë. Atëherë, pra të gjitha këto që thot Zoti se unë jam, i thot për ne. Na i thot ne që të mundemi të kuptojmë se sa e rrezikshme është që të jemi larg Zotit. Se sa pa siguri ndjehemi kur jemi larg Krishtit dhe cili është interesi i shpirtit tonë që t'i afrohemi Krishtit dhe mundësisht në këtë rast thot të qëndrojmë në Krishtin. Merë si shembul hardhin. Dhe besoj se ky figuracioni i hardhis ka të bëjë ka rëndësi për dy gjëra. Ku Zoti nëpërmjet këtij figuracionit na tregon lidhjen që ka çdo besimtar, por edhe gjithë kisha si trup i Krishtit me vetë Krishtin. Nuk mundemi që të jemi të prerë, të ndarë nga Krishti, por do të jemi në Krishtin. Dhe jo vetëm si persona, gjithë se cili veçanarisht dhe gjithë se cili personalisht për veten e ti, por sikur se thotë se ju jeni shërmendet, kështu të thotë se jemi të bashkuar me Zotin, si kish, si një trup i vetëm. Dhe nuk mund të kuptoj askush që të mund të jetoj një jetë frymërore dhe ta shijoj edhe këtë jetë me hirin e Krishtit, por edhe jetën e përjetshme larg Krishtit. Sepse kisha nuk është një mbledhje njerëzish. Nuk është një shoqëri njerëzish thjesht që flasim për Krishtin. Akoma nuk është edhe një shumicë besimtarësh, por të thoja se është trupi i Jezu Krishtit. Trupi me kokën janë të bashkuar. Pra ka një bashkim të plotë. Krishti, besnik, besimtarët dhe kisha si shumicë njerëz. Në qoftë se ky bashkim shkëputet, atëherë rezultatet të jenë tragjike. Shpeshherë mos e kemi thënë dhe ne, mos shiko se nuk jam në kishë, se unë nga Krishti nuk jam larguar. Pra mos u qetëso për mua. Atëherë nuk shkoj në kishë, por nga Krishti nuk jam larguar dhe ndjej Krishtin gjithmonë pranë meje. Dhe të një kote fundit më sëllë një mesaj të tim që nuk vitë në kishë, më thot, jam mirë dhe lutem për ju dhe mos u qetësoni për mua, më thot. Është një figuracion që kemi vendosur ne në zemrën tonë, për nuk është një figuracion i vërtet kjo. Nuk mundet njeriu që të rroj, që të përparoj dhe të jap fryt larg ose jashtë kishës së Krishtit, sepse është trupi i Krishtit, kisha e Krishtit. Dhe figuracioni i dytë që na tregon, që na shfaq këtu hardhia është frytdhënia. Dhe mbase kjo është akoma më e rëndësishme nga sa tham. Nuk zgjedh rastësisht një pemë të tillë hardhin, sepse hardhia nuk është ndonjë pemë kaq e madhe apo madhështore ku ta shohësh nga larg dhe të mrekullohesh duke e parë. Nuk është ndonjë selvi e madhe që ta shohësh apo ndonjë pesh, ndonjë pish, por është një e vogël në lartësi, do më thënë, ka lartësinë e ultlet, por është një diçka që është shumë rëndësishme, sepse jep fryt. Dhe fryti i hardhis është shumë i embel dhe shumë me vlerë dhe shumë i dëshirueshim për njerëzit. Dhe këtu do në të thotë Zoti për kishën dhe për të daj kishës dhe nga daj të gjithëve të ne, dhe atë që don nga ne nuk është gjë tjetër veç se fryti jon. Kaq shumë kërkon Zoti frytin nga kisha, ku thotë se akoma edhe po të sjell dikush fryt, e pastron atë hardhi që të sjell akoma më tepër fryt. Dhe mundësisht thotë, çdo hardhi që nuk jep fryt, domethënë gjithnjë të jap fryt, jo dikur të jap fryt, përpara 10 vjetësh apo përpara 5 vjetësh apo përpara 2 muajsh, kishte fryt në jetën time, dikur, por tani nuk, jeta ime nuk jep fryt. Dhe nuk mund të qetësohem në qoftë se nuk sjell fryt gjithmonë, sepse Zoti më thotë se është ai që analizon gjithmonë jetën time, gjithmonë jetën e kishës, nëse jep fryt apo jo kisha. Dhe mundësisht nga fillimi na thotë se ajo hardhi që nuk jep fryt, të pritet, hiqet. Do më thënë Zot,
përse ta presësh hardhin? Sepse janë të tjera që japin fryt. Atë le të mos sjellë fryt, të mos japë ajo. Nuk prish punë, lere të jetë ashtu. Jo, thot, kërkon nga të gjitha hardhijat që të japin fryt. Sepse Perëndia nuk është i njohshëm. U jep të gjithë vet, u jep hirin e tij. U jep të gjithë vet, të gjitha ato gjërat e nevojshme me të cilat njeriu i Perëndis, besimtari, bëhet një pemë frytdhënëse, pra jep fryt. Dhe mundësisht, në qoftë se jep fryt, dhe atë Zoti nuk e lën ashtu, thotë mjafton, jep një fryt, më mjafton kjo. Jo, thotë, e pastron që të jap akoma më tepër fryt. Dhe arrin tek paragrafi 16 më vonë dhe thotë, se nuk më keni zgjedhur ju mua, por unë ju kam zgjedhur juvet dhe ju caktova të shkoni dhe të jepni fryt. Dhe fryti juaj të jetë i qëndrueshëm. Ky është urdhër i Zotit, që të jetë të jesh frytdhënës. Në këtë lavdërohet Ati dhe kështu do të jenë shërbëtorët e mi. Kisha ka një mision këtu në tokë, vëllezër dhe motra. Na bleu Zoti dhe na bëri popull të tin që të shpallim gjërat e pëlqyeshme që i pëlqejnë atij, sepse na largojnë nga errësira dhe na solli në dritë. Nëse ndonjë njeri i uritur do të gjendet përpara një peme shumë të lartë, sa do tërheqë që të jetë ajo pemë, nga brenda ti do t'i humbas shpresat, sepse nuk do të mundet të kap nga fryti i saj. Çfarë të haj në te? Të haj gjethet e saja, në që është aq peme lartë, për në që ose gjendet përpara një hardhijet, atëherë zemra e këtij të uriturit do të gëzohet jashtë mase, sepse do të thotë ja ku ka ushqim, nuk kam për të vdekur. Do të rroj, dhe mundësisht ai ushqim është shumë i ëmbël, është shumë i dëshirueshëm. Dhe të gjithë njerëzit dëshirojmë frytin e hardhis, rrushin e. Fëmijët e mi presin kur do të vinë, thotë gushti që të ham rrush. Dhe bien me turin në rrushe, Zoti don që kisha e ti të jetë dëshirueshme në botë. Dhe si do të jetë dëshirueshme? Me çfarë mënyre do ta dojnë bota, kishën? Me ndonjë shtatlarësi njeriu? Me ndonjë figuracion që të tërheq dhe të bëj përshtypje? Jo, vëllezër, vetëm nëse ka fryt, sepse ka uri. Nga ana frymërore i shohim ne këtë gjëra. Ka uri tek njerëzit e kësaj bote, sepse të uritur ishim dhe ne, jo vetëm të uritur, po ishim gati për vdekje. Do të vdisnim nëse nuk do të vinte fjala e Zotit në ne. Në që se nuk ushqeheshim me fjallën e Perëndis, me qëfar do tjetër që të ushqeheshim, nuk kishim për të jetuar, dhe mundësisht ishim të vdekur si pas fjallës e Perëndis. Por fatmirësisht, Perëndia parashikoj që të jetë fjalla e ti, në kishen e ti. Kisha e predikon fjallën e Perëndis, dhe jo thjesht e predikon, por rron në fjallën e Zotit, dhe lufton në fjalën e Perëndis. Sepse po të ishte një predikim i thjesht, përsëri do t'i humbnim shpresat. Do të thonim bukur ose fjalë të bukura, shkon të ndizet një shpresë brenda nesh, por pastaj këto njerëz i humbasin përsëri shpresat, sepse me fjalë jemi të ngopur, me fjalë të mëdha. Por pam jetën e njerëzve. Dhe jeta e njerëzve të Perëndis rregullohet sipas fjalës së Perëndis. Perëndia pra dëshiron që unë në jetën time të jap gjithmonë fryt dhe kisha ti të jap gjithmonë fryt. Këtë kërkon Zoti. Por kush është ai fryt? Nuk besoj se mund të jetë një fryt tjetër veç se fryti i frymës së shenjtë, sepse nuk është fryti joni. Nuk është diçka që u lodhem, apo kishim mundësin, apo kishim zgjuarsin. Por është fryti i frymës së shenjtë që na thot apostulli Paul tek letrat e Galatasve, letra drejtuar Galatasve, thot
Por fryti i frymës është dashuria, gëzimi, paqja, durimi, mirëdashja, mirësia, besimi, zemërbutësia, vetkontrolli. Kundër këtyre gjërave nuk ka ligj. Galatasve kapitulli 5, paragrafi 22. Dhe pa këto pra nuk mund të rroj njeriu. Ku të gjendin të gjitha këto gjëra tek një njeri? Dhe nuk flasim për shumë fryt, por një është fryti dhe të gjitha një fryt ka gjitha këto gjëra. Si mundet njeriu të jap një fryt të tillë? Si mund të jetë i tillë karakteri i tij? Për këtë arsye thotë se është fryti i frymës, jo fryti i njeriut, por fryti i frymës që ka njeriu në te. Mundet njeriu, nëse nuk është i Perëndis, në qoftë se nuk është mbjellur në atë vresh që është Krishti, në qoftë se nuk ushqehet nga Krishti, të mund të japë një fryt të tillë, të i ketë një karakter të tillë? Apostulli Paul thotë, kush ishte fryti i jetës tonë? Atëherë kur ishim sklevër të mëkatit, na thotë tek Romaket, çfarë fryti kishit atëherë me veprat e cilat tani turpërohni për ato veprat që kishit dhe që ishit për drejt vdekjes? Kur pjesët tuaja ishin sklevër të mëkatit, kur ishit shërbëtor të mëkatit, valla mund të kishit fryt të mirë. Kush do të ishte fryti që mund të jepnit atëherë? Dhe tek fjalët e urta thot se mëkatari vetëm mëkate mund të jap, nuk mund të jap diçka tjetër. Dhe nuk mund të kërkojmë që të jap diçka tjetër njeriu i cili është i pa udh dhe mëkatar. Dhe nëse kjo fjalë bjen si rend në veshjet e një njeriu fizik dhe më thot se mëkatar dhe me të pa udh më quan mua, dhe do më thënë çfarë kam bërë? Për njerëzit frymëror e kuptojmë se të gjithë njerëzit, nuk ka njeri që nuk është mëkatar, sepse Jezu Krishti erdhi për të shpëtuar mëkatarët. Por çdo njeri që është larg Krishtit nuk mund të ketë një fryt të tillë. Nuk mund të ketë një jetë, domethënë, të mirë siç e kërkon fjala e Perëndisë. Dhe mundësisht apostulli Paul përpara se të shkojë në atë pozicionin që thotë se kush është fryti i frymës së shenjtë, fill pak përpara na flet për veprat e mishit. Dhe këtu duket ndryshimi i madh, kontrasti i madh, po është e vërtet se në fjalën e Perëndis ka kontraste të mëdha. Domethënë shumë njerëz mendojnë se mbase kisha flet me mënyrë të i zmadhon gjerat ose i bën të mëdhaja jo siç duhet, domethënë. Domethënë flet për parajsën, për ferrin, flet për Krishtin, për Velian, nuk ka ndonjë rrugë të mesme. Sepse po të shikonit se cilat janë veprat e mishit. Dhe t'i lexojmë, atëherë vjen një pikëllim në zemrat tona. Dhe veprat e mishit janë të zbuluara dhe janë kurorshkelja, kurvëria, ndyrësia, shthurja, idhujtaria, magjia, armiqësimi, grindjet, xhelozit, mërit, zenkat, përçarjet, tarafet, smira, vrasjet, të dehurit, grykësia dhe gjërat e ngjashme me këto për të cilat po ju paralajmëroj, sikur se ju thash edhe më parë, se ata që i bëjnë këto gjëra nuk do të trashigojnë mbretërinë e Perëndisë. Ja pra, nuk kanë për të trashiguar mbretërinë e Perëndisë. Kush i bën këto gjëra? Ata që i bëjnë pra këto gjëra. Jo se Perëndia ruan njeriu se kur do të bjerë në njën nga këto gjëra këtu, do të thënë do të dehet apo do të shkojë në mëkat, apo do të shkojë në papastërti dhe do të drejtoj fill në ferr sepse ka rënë? Jo. Kjo është një mënyrë, flet për një mënyrë që ka bërë njeriu mënyrë jetese, që i bën këto gjëra gjithnjë. Dhe jo ai që pendohet për atë që bën.
Dhe të themi, përse këtë vepër, në qoftë se e bën dikush, nuk më duket edhe shumë e keqe. Jo, të gjitha janë që kanë kontrast të madh. Të gjitha janë për t'i mohuar. Të gjitha e mbushin zemrën tonë me mërzi, me pikëllim. Nuk ndjehemi mirë kur flasim për magjitë. Magjitë që bënin magji dikur. Që të bëj të keq tek një njerëz apo akoma edhe për ta bërë tjetrin që të më dojë, pra me magjira të tilla. Armiqësit, grindjet, xhelozit, zënkat, përçarjet, nuk ka gjë të mirë në këto. Ashtu si kurse edhe tek fryti i frymës së shenjtë nuk ka ndonjë gjë të keqe, të gjitha janë të mira. Çfarë të themi për paqen? Për durimin, për krishterimin, për mirëdashjen, të gjitha janë të mira. Sikurse të gjitha janë të këqija dhe për t'i mohuar në veprat e mishit. Këto janë ndryshimet e mëdhaja, vëllezër dhe motra. Kështu i shikon të dhe i shikon Krishti dhe kështu i shikon dhe kisha, jo fryma e Perëndisë. Zoti i tha atij, lëri të vdekurit që të varrosin të vdekurit e tyre. Ma të vdekur janë. Apostulli Paul thot se ishim të vdekur, as pak gati për të vdekur, por të vdekur ishim për shkak të mëkateve dhe të paullësive tona. Bi të mosbindjes. E gjithë bota thot mendon për sëmbrapshti, gjithë bota për mashtrim, sepse princi i botës është djalli, ja prit pak njëherë, do më thënë të gjithë njerëzit qëfar janë satanist, sepse pa Krishtin janë të pa mbrojtur, janë të pa fat, janë gati për në humbje. Ky figuracion i veprave të mishit, të cilat janë të dukshme veprat e mishit, thot Zoti, mund të themi se është një figuracion i kësaj bote që rron pa Krishtin. Si është bota pa Krishtin? Është mirë? Po të ishte bukur bota pa Krishtin, përse të vinte Krishti të na çlironte nga kjo botë? Përse të vi fjala e Perëndisë dhe të thotë mos e doni botën dhe asgjë që është në botë? Akoma edhe njeriu fizik mund ta kuptoj këtë. Sepse rron në këtë shoqëri, rron në këtë botë, vuan edhe ai, vështirësohet edhe ai, pra njeriu fizik, shtrëngohet shpirti i tij, rron shpeshherë në vuajtje, në pasigurinë dhe në ankth, e shikon se çfarë bëhet, por deri aty. Është sikur ajo që thot tek Jobi dhe më pëlqen. Thot nga numri i shumë vuajtjeve, unë u mbështeta tek shkembi i madh, por askush nga ata nuk tha se ku është Perëndia që krijoi që jep kantik natën për të kënduar. Nuk shkoi mirë, vallë si u katandis kështu bota, si u katandis kështu u agresuan njerëzit, për ku drejtohet bota, kujt do t'i jape shpres njeriut. Kush do t'i japë shpres njeriut? Të thojë se dikush është kjo është e përkohshme. Tani po baron kjo periudhë, nuk flasim tani për periudhën e krizës ekonomike. Do të vi një brez tjetër që do të jenë njerëz të mirë, ku do të rregullohen qytetërimi, nuk do të ketë mendarje, do të ketë dashuri mes njerëzve, do të ketë paqe, do të rrojmë në siguri. Do të mundemi të rrojmë që zemrat tona të jenë të hapura. Kush e pret këtë? Nuk është e mundshme të bëjë një diçka e tillë. Dhe njerëzit e kuptojnë të gjithë këtë. Shtrëngohet zemra e tyre, ankthi i tyre rritet gjithnjë dhe më tepër. Por deri aty është që të bërtasësh për shkak të duarve të fortit, sepse dikush të presionon, sepse ndihesh i vogël, sepse ndihesh i sëmurë, sepse nuk e bën dot asgjë vet, të vështirësojnë në punë
probleme edhe në shtëpi, ma deri këtu, dhe thot fjala e Zotit, askush nga ata nuk thërret se ku është krijuesi, ai ku akoma edhe natën në gjumë jep këngë gëzimi. Atje në errësirën e thellë mund ta bëjë njeriu që të psal me gjithë zemrën e tij. Sikurse atje në burg, në podrum, Pali dhe Sila imnonin Perëndin. Dhe unë shpeshherë nuk mund ta imnoj Perëndin ku nuk jam në një podrum. Nuk mund të këndoj himne për te. Por thot të psali gjithmonë thot në Zotin e, kjo është figuracioni i botës. Aty ku janë të gjitha veprat e mishit. Dhe të cilat do të thoja se të gjitha kanë një që është egoizmi. Nga egoizmi, nga aty vazhdon gjithçka. Nuk ka egoizëm njeriu i cili vendos që të shkel kurorën, ma ke llogarit. Kë mendon? Mendon vetëm për veten e tij, të shkojë të kurvërojë, të lej smiren dhe të azotëroj e keqa, të doj të jetoj në përqarje, në përzenkat, vetën nga krenarit vinë përqarjet. Të thoj, për shembul, që të ketë gjelozin, të ketë mërit, akoma dhe të këtë dekurit, dhe të grëkësia e, një jetë kemi hadë të dëfrehemi dhe nuk të llogarisim asgjë tjetër. Dhe sigurisht, aty ku është një pozicion, një ambient i shtruar nga krenaria, qëfar mund të dalë? Mund të dalë paqe, dashuria po gëzim në te? Dhe të gjitha këtu, nuk kanë të bëjnë as pak me gjerat e frytit të frymës së shejt. Kurvëria dhe kurorëshkelja nuk është dashuri, nuk është dashuria jo, bota jep kurvëri dhe pa pastërti, kurse fryma Perëndis jep dashuri. Bota mund të jap të dekur dhe për të ngrenë karnavale deri në mëngjes, kurse fryma Perëndis jep gëzim, është krejt ndryshe. Dhe kush ka jetuar pak në këto lloj gjerash, mund dhëtë që ta dalloj ndryshimin dhe falenderojnë Perëndin natë e ditë. Smirat, vrasjet, nuk kanë ndonjë gjë frymërore në ta. Përqarjet janë të qarta se janë veprat e mishit. Por nga ana tjetër, ai fryti frymës së shejt, do të thonim se karakterizon jetën e kishës. Në qoftë se bota rronte në këtë mënyrë, është edhe një bot tjetër, do të ishte edhe një shoqëri tjetër në këtë bot e cila rron krejt ndryshe. Dhe kjo është kisha e Krishtit. Mundemi të shohim të këto frytet e frymës së shenjtë, karakteret e vetë Krishtit, dashuria, gëzimi, paqja, durimi, mirëdashja karakterizojnë Zotin. Nuk i mohoj kur Zoti këto. Nuk u mpakën kur në te. Nuk gjeti kush dikur ndonjëherë që të gjej Krishtin të mos duroj, që të mos ketë kaq dashuri, ta kape Krishtin që të mos ketë kaq paqe. Dhe ruani natë ditë që ta zinin në një lak të tillë. Dhe jo vetëm njerëzit, por edhe vetë Satani. Vjen, thot princi kësaj botët, dhe nuk ka asgjë në mua. Nuk kishte mundësi që të kishte diçka tek ai. Në një moment kur Krishti të humbas, nuk kishte mundësi të humbas të humbiste Krishti asgjën nga këto, sepse fryma ishte pa mas në te. Kisha është trupi i Krishtit, dhe sikur se Krishti thot se ju jeni drita e botës, dhe na vendosi në një përgjegjësi të madhe me këte, që të jemi dritë në këtë botë, që të jemi një pemë frytëdhënëse,
dhe të mundet Zoti të drejtoj atë ftesë që thot të kantikve, thot e janë i miqt e mi, e janë i të hani dhe të pini me bolek o të dashur. Sepse nusja ime ka frit, është një erkendshëm si era e Libanit. Mjalë dhe qumë është rrjedh nga buzët e saj dhe kullojnë pa pushim, sepse Zoti gjithmonë interesohet për çdo njeri, vëllezër dhe motra, të cilin e shikon që vuan, që të jetë që është fatkeq. Sytë e Zotit janë të kthyera tek çdo njeri, sikur se ishin të kthyera edhe në ne kur ishim larg Krishtit, kur ishim larg kishës, kur rronim në dëshirat dhe në zellet e mishit ton, Zoti vepronte për ne dhe hapte rrugën që të vinim tek kjo hardhi, që të haj dhe të ushqehet shpirti jon, që të rrojmë, vëllezër dhe motra, të mundemi të rrojmë në te. Kisha duhet të ketë një karakter të tillë. Si shumicë, do të më thuash të gjithë, mbase të gjithë nuk munden të vëllezër dhe motra, dhe është e sigurt se nuk mund të kërkojmë nga të gjithë që të kenin të kemi këto gjëra, dhe sigurisht në kishë do të shohim që të kemi edhe përjashtime, sikurse edhe në botë do të ketë përjashtime, por nuk janë kështu të gjithë këtu. Na paraqitet një figuracion shumë mohues, ma gjithë bota kështu është? Jo, nuk është kështu e gjithë bota, por po ta shohësh përgjithsisht gjithë botën e tillë është. Dhe kisha përgjithsisht kështu duhet të jetë. Sepse një kishë të tillë do të vinë Zoti të rrëmbej. Një kishë që të mos të ketë asnjë të njollë dhe asnjë të metë në te. Por do të marrë një kishë ku rroba e saj do të jetë plotësisht e pastër, e bardhë, të drejtat e të shenjtëve. Fryma e shenjtë të cilën e dhuroi Zoti, jo tek bota, sepse nuk mundet thotë që njerëzit as ta kuptojnë, por frymën e tij e dha në kishën e Krishtit që të mundemi të kuptojmë ato gjëra që na jepen nga Zoti. Dhe mundësisht të shohim, të kontrollojmë nëpërmjet frymës së shenjtë thellësitë e Perëndisë, të mund të kuptojmë më mirë karakterin e Krishtit. Ashtu sikur se ne jemi nusja me të cilën do të martohemi, jemi trupi i Krishtit. Dhe kjo është lufta, këtë kërkon Zoti nga ne. Nuk mund të kthejmë dikun tjetër shikimin ton, apo të mundohemi për diçka tjetër. Nuk mundemi të kërkojmë diçka tjetër për aq kohë sa na ka lënë Zoti këtu në tokë. Ma qëllimi im është diçka tjetër, të arri të bëhem shumë i rëndësishëm, të bëhem shumë i madh, edhe këtu në kishë, nuk them. Por Zoti, që të mos them, se është çdo besimtar dhe të gjithë ne si pjesëtar të trupit të Krishtit, është që të kemi këtë frytë. Dhe më të sirë, këtë frytë jo të qëndroj, të jetë i qëndrueshëm, të jetë i dukshëm, dhe të jemi gjithmonë në shërbim të Zotit, që të na krasis dhe të na pastroj, por të shohë se nuk japim shumë frytë. Sepse atëherë nuk i përkasim me vetes tonë, thotë se ati im është bujku, ai sillet dhe shikon tani se kush jep frit dhe cilë kush nuk jep frit, dhe ne i përkasim Zotit. Na ka bler në vetër të motër në gjakun e ti, na ka hequr dhe na ka vendosur tek i fortë, dhe ai që është i Krishtit, dhe vëllezër dhe motra, e jep veten e tij tek Zoti, e përngjan jetën e tij me vullnetin e Perëndisë, e përshtat dhe shijon atë jetën përbërore. Koha e vështirë tani, vëllezër dhe motra, ku besojnë të gjithë ne se Perëndia vepron, vepron edhe jashtë, vepron edhe brenda. Dhe kisha e Krishtit ftohet që të ketë atë frytë të endër të vëllezër dhe motra, ku të mund përpara gjithashtu njeriu fizik,
votës dhe mund të të vinë të afilloj, sepse nuk gjeta asë kërkun tjetër pritme të mirë. Nuk ka asë kërkun tjetër jashtë kishës se Krishtit një pritme të mirë. Një kosisht e shiojmë edhe ne, sepse kush është nga ne që nuk shion atë gëzimin, durimin, dashurin dhe pacet. Kush nga ne mund të thotë se do të doja të ndërroja me smirë, me grindje, me përqarje, të gjitha ato veprat e miqë. Por dhe bitë të gjitha, vetë Zoti është ai i cili shijon dhe gëzohet me fritin e kishës. Dhe një kishë të tillë, të mbushur me praninë e Perëndisë, me fritin e frymës së shenjtë, do të vijë një ditë Zoti do ta rrëmbejë që ta jetojmë bashkë me të në jetë të jetëve. Amin.